Unë di Nissan, që fuqit e mdoj kanë vendos tash këtë punë. Fuqit, letja të nusën petull me emrin Aleksandr Vučić, që ka dela e banë ja, skena. Nuk e logaritë po vajtonaj. Si tem diskutimi jo, sa ai. Po, ajo fort tem diskutimi. A di pse ai po vajton? Sepse ai e din që ka marr garancione 100% nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian që ka me u bon zednica. Dhe ju ma larg se sot, ju ma larg, po ta dhoni lajm ekskluziv ty. Okay. Me burim radio televizionin publik të Suedis. Po? Sot është zbulu që Serbia ka fillu me shit raketa Ukrajines. Mm-hmm. Përmes Çekis. Dhe të ka ndru ka, thua me? Dhe më thonë, ka ndru. Dhe të vetme në shpres, unë e kumë pos, që thëjsha, so ma shumë që të donë Vučići Putinin dhe Rusin. Ma mirë punë për neve. A që ma shumë do i baj presion Bashkësia Ndërkombëtare Vučićit. Po. Tash ky është ofru. Mu ma ka thon një ish ushtarak i Kosovës, i cili ka qenë 10 vite në burg në Sarajevë, dhe është shumë biznesmen i njohur, njeri i shumë i vujtur nga ona e Kamenicës, vjen? Po. Ma ka thon para dy javë që Aleksandr Vučićin prej një baze ushtarake në Bosnë-Hercegovinë e kanë qu ilegalisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kanë arrit marrëveshje për sankcione ndaj Rusis. Kanë arrit Vučićin me heq nga prehni i Rusis dhe prehni i Putinit. Mu ma shduk pak si prall, por duke konsideru këtë njeri shumë serioz, tash po del, që problemi kryesor e real për Bashkimin Evropian dhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë tërheqja Serbis nga Rusia. E ne nuk kena mo kohë me humbë, mu ka cafyt me zveti pozit e opozit, edhe me kalzu pralla, as në studio televizive, as në parlament, por me thonë popull ha, që shka thonë Zet Begoviqi? Spo ta qa me bo ma shumë, që kjo u bo, na kanë gatu kuloqin, na ja kem gatu kuloqin, të hujt veç na kanë gju soqin për siper. Por akuza se Gjoja është heq dorë nga njohja, atë nuk është se e ka vendos ndo njëherë Kosova. Ajo ka qenë trysni e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe pastaj të tjerave që mbase të arrihet. Por nuk është se është hequr dorë përfundimisht. Ajo Shëbal thëtë se njohja është coku. Por apo kërkohet tani mbase një rrugë ndërmjetme që të arrihet aty. Në përmjet këti plani Franco-Gjerman dhe pastaj një diçka tjetër për ta përmbyllë njëherë e përgjithmonë. A është kjo rruga e duhur e ndërmjetme për çka Kurti po kryqëzohet? Pra, së do kryqëzohet në kuvend, se onë të vazhdojnë në 10 natës. Dëgjoj, e para Albin Kurti fare se ka problem kryqëzimin. Edhe kjo e kryqëzohet atje opoziten, është fort komod. Dy lider politikë sot i ki që janë super komod në Balkan 3. Vučićin që si janin për opozit, Albin Kurti që si janin për opozit, se nuk ka opozit, dhe Edi Rama që hiqë bra janë krejt komada, u këtën. Hiqë këti si janin 10 notë, si ka thonë si Big Brother, dhe në mëngjesë e vazhdojnë. Problemi është që kur kina folë bashkë në studio për prioritetet e Albin Kurtit, mësi ka fitu qeveria ti, të kujtohet që të kam thonë prioritet i gjitha prioriteteve kome qenë dialogu.